Fakte shokuese, a kishte lidhje vdekja misterioze e bebeve në vitin 1972 në maternitet me kurimin e Enver Hoxhës. I rëndur nga sëmundja e diabetit, Enver Hoxha ka pësuar një infarkt në zemër në vitin 1972 dhe më pas një tjetër në vitin 1973. Në atë periudhë në Tiranë qarkullon me shpejtësi një lajm i tmerrshëm. Në maternitetin e kryeqytetit kishin ndruar jetë 27 foshnja të sapolindura. Nënzë aludoi se gjaku i tyre do të përdorej për t'i bërë transfuzion gjaku diktatorit. Lajmi u mbajt zyrtarisht i fshet. Ndonse u mësua se foshnjat kishin vdekur nga një infeksion si pasojë kushteve të këqija higjienike në maternitet. Mjekët që guxuan të ankoheshin u ndëshkuan në forma të ndryshme. Të tjerë folën po NZ për 60-100 bebe të vdekura në mënyrë misterioze dhe të varrosura në fshehtësi në varrezat e Sharrës. Në mungesë të fakteve, lidhja e kësaj ngjarje me kurimin e Hoxhës mbetet në kuadrin e një legjende, por kjo praktik nuk ka qenë e panjohur për kohën. Në Koren e Veriut, Kim Sung-2 do të merrte rregullisht gjak nga djem dhe vajzat e reja në një përpjekje për të jetuar mbi 100 vjeç. Në fakt, jetoi vetëm 84. Vitet e fundit shumë studime shkencore kanë konfirmuar se gjaku i të rinjve ngadalson procesin e plakjes tek të moshuarit. Shkencëtarët e quajnë këtë metodë si terapia e vampirit.